Njojmë kundërshtarët tanë Zhupa, tashmë Shqipëria e di me këto të ndeshët. Mendoj është fat për Shqipërinë, është grupi cili jemi ndeshur dhe herë tjera me këto skuadra, i njofim mentalitetin këtyre skuadra, nuk janë skuadra cilat mund të mendonim si që mund tjetë Italia ose Anglia ose Gjermania, kështu që është një bonus shumë i mirë për të provuar vetën për sëri për këto eliminatore.